Basriel Shoni, apo të kujtohet një farë vakti e zhvillojshe një biznes kështu nxezën në ambasadë? Që lule, mos shpip, se mujme të pa ditë, për kësi shpike, mos bajgore. Easy, Basri, easy, që të sosë, s'po ta thëmë të keqë o burë. Ka dalë, Basri, ka dalë, s'po ta thëmë të keqë, lulja që. Zibre, është kam a përsërit zonin dishka interneti, është kam vronë një zotë, seriosisht e kom, a pi nalë një mikrofon aty lutna? Që e lule kreti nalën, veshën në teme. Jo, apet, jëmë të e një një farë zoni, këshu që veshën o kam atë shkynë. Nalë një, seriosisht. Hajde, Basri.